Gjumi i shkurtër zhgënjen rënd. Indrit Kamza, 38 vjeçar nga Durrësi, pason një zhgënjim të thellë mëngjesin e sotëm kur u ngrit nga shtrati pas një gjumi prej 1 ore 13 minutash. Mendova se një orë ca gjumë do të kishte rifreskuar mendjen dhe trupin dhe do isha për punë gati sot, tha 38 vjeçari i cili ra të flinte rreth orës 5:30 të mëngjesit pas një nate të çmendur me tekila dhe bum bum. Rash në 5:30 dhe kisha plan të çohesha në 7 si njëri, por që ngam shumë rënd. Dekleroi Indrit Kamza me ca sy të skuqur nga alkooli dhe pagjumësia. Më tej zoti Kamza tregoi për gazetarët tan se i duhej patjetër të gjente një mënyrë për të ardhur në formë të mëngjes, pasi ka bërë plan të pi sërish fuqishëm nga dreka. Okej. Faleminderit, po mirë, ai ran 5:30 tan 7 jam gati po. Së gjithmonë ashtu. Po plagës, sa ishte 38 vjeç? Shenjat plagës. Okej. Kemi për të luajtur sharadio, por unë sharadios kemi fituesin. Okej, okay, jepi fituesin. Lëvës Oltës është i liri i pari që thot magnetofon. Esakt. Bravo. I liri ti mbaron numri me 665 ka fituar një kupon nga Koton. Tom na Fenog është mënyra se si Olta thot magnetofon. Tom na Fenog? A ke Tom na Fenog? Kam Tom na. Okej, okay, iku. Kam patur. Lindsay Lohan, miq Rafael, miq dashur, Lindsay Lohan ka një hotel në Hollywood, cilin e ka shumë qejf. Ku shkonte bënte party e gjëra të këqija që ka për ajo vazhdimisht. Lilo shkonte te ky hotel që quhet Chateau Marmont. Chateau Marmont. Ashtu quhet dhe është një hotel luksi ku shumë nga këta movie stars, e kujton tani, muzikantët shkojnë dhe përpjekin atje me njëri tjetrin. Tani ky hotel e ka përjashtuar përgjithmonë zonjën Lindsay Lohan dhe ka bërë publik të fakt për shkak se ka ndejtur 47 ditë pa paguar faturën, e cila rrumbullakoset në $46,350. I ka borx kjo hotelit dhe ata kanë thënë Lindsay Lohan çfarë do? Është një personazh i padëshiruar për shkak se nuk ka bërë pagesat. Nuk ka bërë këto pagesa. Mm-hmm. Tani, përveç se Lindsay Lohan, për ta bërë që ndihet pak më mirë, un kam një listë me disa të tjerë njerëz të famshëm të cilët nuk pranohen më nëpër hotele ndryshme për shkak të sjelljeve tyre jo të mira. Na thuaj. E para vjen Britney Spears nga viti 2007 kur ishte duke ruajtur kokën. Mbani mend që bën ato? Vazhdit te ky hotel. Po, ka qenë në restorantin e hotelit Chateau Marmont. Bëhet fjalë që të gjithë këta kanë bërë këto lloj bëmash në të njëjtin hotel. Jo në të njëjtin hotel. Në hotele të ndryshme, por bëma të cilat i kanë përjashtuar këta përgjithmonë në hotel. Po, Chateau Marmont e ka përjashtuar zonjën Britney Spears për shkak se gjatë darkës që po hante në restorantin e hotelit pati një shkrirje nervore dhe filloi të përplaste ushqim në surratin e vet. Oh, wow. Mori, ku diun çaj, ishte një kshu Altini, ishte një çam mund të hante ajo. Peshk, po. Mori një peshk. E filloi. Ta! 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 Përkohën me peshk. Ku diun se çfarë bëri? Po Britney Spears i kanë thënë ata, "Zonj, duhet dalësh jashtë." Se vjen era peshk. Igu, e para. John Travolta. Mm. I përjashtuar nga hoteli Peninsula në New York City për shkak të Peninsula që do thotë gadishull ose në gadishmëri. Do thosh se ai shkonte në një se shkonte tek Peninsula dhe jo te gadishulla. Zgjedhja është personale. Por është bër tani më e njohur kjo histori në vitin 2000, ai është përjashtuar nga kjo hotel dhe është quajtur personi pa dëshiruar për shkak se filloi të sillej keq gjatë masazhit me një masazher mashkull. Po, kjo është një gjë shumë komplike etj etj. Por 60 më vonë hoteli Peninsula ja hoqi, si thua, këtë të drejtën për çon aty. Jo, ja riktheu të drejtë. 60 u pezullua. Ky pastaj u ripranua. Peninsula mori telefonin, tha, është ndryshuar. Mos ka ndryshuar masazhatori. Ndryshuar masazhatori. Po. Masazhatori eja. Ndryshta. Tjetër, Nicki Minaj në Londër në të famshmin Dorchester Hotel atje, jo për ndonjë gjë që ka bërë vet, por për shkak se turmat e fansave që donin të takonin Nicki Minaj kanë shqyer portën kryesore të hotelit, janë futur në hall dhe kanë bërë atje shërbim me njëri tjetrin për të gjetur dhomën ku rrinte Nicki Minaj. Nuk e kanë gjetur dot, megjithatë kanë lënë mbrapa shumë dëme në hallin e hotelit, madje kanë pikturuar dhe muret Nicki e gjëra të tjera me spray. Dhe Nicki e ka shkruar, thotë, jemi zyrtarisht të përjashtuar nga hoteli LMAO, që dhe më thënë laughing my ass off, e ka shkruar në Twitter në atë kohë kur e kanë përjashtuar nga hoteli Nicki Minajin. Charlie Sheen, që ka ditëlindjen sot dhe mbush 47 vjetë që juve e njini për antikat e veta dhe drogën që bën fuqishëm, ka qënë në të famshmin hotel të Manhattanit që quhet Plaza Hotel
dhe ka shkatruar dhomën. Po. Në një moment. Shkatruar dhomën. Po, hypi një dalldi. Alla Charlie Sheen. Hypi një. Edhe mori çfarë gjeti. Pa dukshme. Bëri një. Ishte kështu. E pastaj vazhdoi burave. 20.000 dollar dëme, thuhet ka shkaktuar në një dhomë. Në një dhomë të vetme. Praktikisht ka shkatruar çdo gjë që ishte për shkatruar në atë dhomë. Pastaj filloi me pllakat, atë ndonjë tubacion të ujit. Tubacion të ujit filloi të hante. Charlie Sheen, Russell Crowe, aktori i famshëm i gladiatorit, që e pëlqeni kaq shumë, ju thash, që është që është më mirë me gjithë. Dallavere, Dallavere sepse ka qenë në hotelin Mercer në New York City, kur ka humbur, si thua, qetësinë duke folur me recepcionistin atje dhe ka marrë celularin siç e kishte dhe i ka rënë atij surrati duke i shkaktuar një frakturë në faqe me telefon. Russell Crowe, nuk këtu ishte sa kishte mbaruar gladiatorin, ishte në atë vazhdon e kupton të gladiatorëve të tjerë. Gjithashtu Justin Bieber ka shkaktuar që ka qenë në pot njëtin hotel Peninsula. Jo, jo, jo. Ky ka qenë në hotelin në Langham në qershor të vitit 2012, pra këtë vit kur 1 miliard adoleshente londineze janë futur në hotel në kërkim të Bieberit të tyre. Bieber. Hoteli ka kërkuar me mirësi, kjo nuk ka qenë një konflikt fort i madh, por hoteli me mirësi i ka kërkuar Justin Bieberit që të largohet, se thotë nuk të mbajmë dot orë, je tepër i madh për hotelin tonë vogël, po. Kështu, këto janë gjashtë histori që mund ta bëjnë zonjën Lindsay Lohan të përjashtuar për mos pagesë faturash 46.350 dollar të ndihet pak më mirë.